Mirë, tani të dashur miq, siç e theka edhe më herët, pra në paralajmërimet e titujve kryesor të edicionit, nuk mundet me mungu edhe rubrika pundore, e tani është koha që të ndjekim punimin e Bea Gashit, nxënëse e British School of Kosova. Përshëndetje, unë jam Bea Gashi dhe sot ju tregoj me letër si e paraqesim një lule. Në fillim, zgjidh që fa ngjyra të letrën tonë dhe fillon duke e ndendur letrën. Ta është kur e din të letrën e prej dhe pisën të. Pisën e largojnë dhe në këtë pjesën e të ndojmë. E palosu me mirë. Ta është në këtë pjesën që është në gjithur dhe nuk është ndorë. E bëjmë me një sen të vogël, rrethor, dhe bëjmë një rreth të shkurt. Ta është në të pjesën e prejmë. Kur e bëjmë rrethe, në mund të japo të vijë atë vogla. Kur e përfundoj me vija, e prej njërën nga rrothët që e mbi. Edhe bëjmë këtë pjesë mbrapa. Kur e bëjmë nxehtë, e lakojmë këto çështë, edhe nxehtë mbrapa. Kjo është përfundimi, faleminderit për vëmendje.